Bizneset në vend do të mbrohen nga një dhomë vetme e cila do të quhet dhoma ekonomike kombëtare. Kjo nisme e qeverisë synon të bashkojë të gjitha sipërmarrjet në një shoqat, e cila do të mbledhë edhe kuotat vjetore. Një dhomë ekonomike kombëtare do të bëjë bashkë të gjithë bizneset në vend, të cilët deri tani janë në ombrellën e 180 dhomave dhe shoqatave që i përfaqësojnë. Nisma ligjore është hedhur për konsultim publik dhe qëllimi i saj është të reformojë mënyrën e përfaqësimit të biznesit. Dokumenti parashikon se të gjitha subjektet tregtare do të jenë anëtare të dhomës, me përjashtim të subjekteve që janë anëtar në dhomë apo urdhra profesionist të krijuar me ligj të veçantë. Dhoma ekonomike kombëtare do të ketë autonomi organizative dhe financiare. Të ardhurat do të gjenerohen nga tarifat vjetore të anëtarësisë, tarifat e shërbimit që ofron dhe kontributet e donatorëve vendas dhe të huaj. Organizimi dhe funksionimi i plot i dhomës ekonomike kombëtare do të kërkojë 2 vite kohë dhe do të mbështetet financiarisht nga buxheti i shtetit. Fondi për vitin e parë do të jetë 40 milion lekë, ndërsa për vitin e dytë 100 milion lekë.